jush më mirë se vendasit me përmbyll festivalin. Në skenë para jush do tjetë për përmbyllit të këti festivalit, unë shpresoj që edhe juria do të vi me vrediktin e saj. Para jush tani do të jenë shoqëria kulturore artistike Shoshte Galica nga Drenasi, edhe unë kërkoj një duar të kytje shumë fort sepse është në vendin e juja. Me solistë të motrës e dëshmorit, kush më mirë mund të mbyllë këto evenimentit të tila, pra do tjetë motra e dëshmorit Nazmi Gashi, Verita Gashi, soliste. Po, po, një duar të rëkitje shumë të madhe. Gjithashtu Resmi e Krasniqi, Ardiani Sufi dhe Mergime Kastrati. Hajde. Do të vazhdoj edhe me disa pika muzikore në Drenicë dhe mos knuot konga Gjamadoni via via nuk po mdukët e arsyshme. Që të shkoj, kretë si ditë e natë, në bësin zonjës të malit, nuk më lënë rehatë.
Kosina të mbysin, si kur nuk e din U shkojnë Kosovarë, nëse në Kosovë nuk rrin Mbysina të mbysin, si kur nuk e din U shkojnë Kosovarë, nëse në Kosovë nuk rrin Detit po të shkoj, ditën bëhet natë Mbysin valë të detit, nuk me lënë rehatë Pysin atë pysin, si kur nuk e dit U shkoj nulqin atë, se nulqin nuk rrit Pysin atë pysin, si kur nuk e dit U shkoj nulqin atë, se nulqin nuk rrit Shari potën qitëm, etë si ditë e natë Pysin zojtë e malit, nuk më lënë rehatë Pysin atë pysin, si kur nuk e din U shkojnë të tovarë, se të tovë nuk rrin Pysin atë pysin, si kur nuk e din U shkojnë preshevarë, se preshe nuk rrin Nga do që në shkoj, njeri pa par Ndraj për atë dhe, nuk me lën rehat Sjojnë atë pysin Dhe si kur e di Se mra ime në fot Do të tehem në Prishtin Do të tehem në Prishtin Do të tehem në Prishtin Nga do që të shkoj Njeri pa fat Vrat për atë dhe Nuk më lën rehat Sjojnë atë mësjojnë Dhe si kur e di Se mra ime në fot Nga do që të shkoj njeri